Sot kam kënaqësinë që fillimisht t'i uroj FC Vushtrrisë rikthimin në Superligën e Kosovës. Ky është një sukses i merituar për klubin, për tifozët besnik dhe për gjithë Vushtrrinë. Ky stadium do të ndërtohet sipas standardeve të kategorisë 2 të UEFA-s, me kapacitet prej mbi 4000 ulëse për shikues dhe me tribuna të mbuluara nga të katër anët përmes konstruksionit modern metalik. Afati për realizimin e punimeve është 550 ditë kalendarike. Urime edhe një herë FC Vushtrrisë për suksesin në fushë dhe uroj që shumë shpejt ky qytet ta ketë një stadium modern ashtu siç e meriton, pra më së largu 550 ditë, bën edhe ma shpejt, ma shumë nuk bën. Faleminderit. Faleminderit gjithë.